الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين فلنرويم الله سبحانه وتعالى dhe dërgojmë salavatë dhe selamën mbi të dërguarin e ti të fundit, Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e ti të ndërshme, mbi shokët e ti fisnik, dhe mbi gjitha ta që e pasojnë rrugën e tyre dherin ditën e gjikimit. Vlezër të ndërshëm, vazhdojmë me ligjeratën e radhës prej ligjeratave të cilat i mbajmë ditëve të mërkura pas namazit të akshamit, tash do më thonë me ndrimin e kohës, dhe sot do të flasim insha Allahu Teala hyrje në shenjat e mëdha të kiametit. Ju e dini se kemi folur për shenjat e vogla të kiametit dhe i kemi përfunduar ato me ndihmën e Allahut Subhanahu Teala, dhe sot dersi i sotit është si një parapregaditje para se të futemi në shenjat e mëdha të kiametit. Disa gjëra që duhet t'i kemi parasysh, domethënë në lidhje me shenjat e mëdha të kiametit. Në terminologjinë e dietarëve, kiameti përdoret për tre gjëra apo përdoret në tre forma. Kiameti i vogël e përdorin dietarët kiameti i vogël ose el kiametu sugra. Me fjalën kiamet vogël kam për qëllim vdekjen e një individi. Më thon një njeri kur vdes e quajnë kiamet i vogël. Për të është bo më kiameti, vetëm se për të ka filluar gajbi, ka filluar dhe me thonë është shfaq para ti bota e fshet, bota e gajbit. I ka parë me lajket, e ka parë ose shpërblimin, ose dënimin, është marë në pyetje, dhe me thonë ka filluar deri diku kiameti për të. Kjo është e para, pra, në terminologjinë e dietarëve. Kiameti i vogël dhe me të është për qëllim vdekja e vetëm një individi. Pastaj, dietarët e përdorin edhe fjallën el kiametul usta, kiameti i mesëm. Dhe me të është për qëllim vdekja e një generate. Kur vdes një generat mbi ruzullin toksor, kjo është kiameti i mesëm tek dietarët. Sepse faktikisht për atë gjenerat më ka ndodhë kiameti, ata nuk ekzistojnë. Pas 100 vjetëve shumica e neve që tash jemi prezent, lirisht mund të themi mbi 90% nuk dhe t'jenë gjallë. Dhe me thonë pas 100 vjetëve. Andaj edhe për neve, që atëherë ndështë atë t'jetë kiameti, edhe nëse kiameti dhe t'ketë ende, për neve deri diku është një farloj kiameti. Dhe me thonë, vdekja e një gjenerate tek dietarët konsiderohet si kiameti i mesëm. Edhe kiameti i madh është shkatrimi i krejt ruzullit toksor, vdekja gjitha krijesave dhe përfundimi i jetës në tokë, dhe pastaj ringjallja e tyre për zdyti. Dhe pa dyshim se kur flasin dietarët dhe kur i ka përmend pejgamberi alayhis salam shenjat e kiametit, është për qëllim të këti kiametit të madh. Është për qëllim pra kiameti i madh, apo shkatrimi i gjithësis dhe vdekja e krijesave, pastaj ringjallja e tyre për zdyti. Kjo është sa i përket, do me thonë, kiametit në terminologjinë e dietarëve. Thamë kiameti vogël, vdekja e një njeriu. Kiameti mesëm, vdekja e një gjenerate, dhe kiamet i madh, shkatrimi të rruzullit toksor. E kemi përmendur edhe më herët, po du ta përmendim për sëri, për shkak se është më rëndësi, pra, që të rikujtohet se për nga ndikimi, apo për nga përfshirëshmëria e tyre, për nga madhështia e tyre, shenjat e kiametit ndahen në dy loje. Shenjat e vogla dhe shenjat e mëdha të kiametit. Cili është dallimin mes këtyre dhe këtyre? Thonë dietarët, shenjat e vogla ndodhin pak më larkë pre kiametit. Nuk ndodhin miniherë, do me thonë, në prak të kiametit, po mund ndodhin për shembul 500 vjetë para kiametit, 1000 vjetë, e më shumë, me 100 vjetë para kiametit, dvoglat.
Edhe plus, përveç kësaj, e kanë edhe një veçori tjetër shenjat e voglat kiametit, se nuk janë, do me thonë, çështje të jashtëzakonshme, që i thejnë ligjet, do me thonë, e gjithësis, të cilat i ka vendosur Allah subhanahu wa taala. Me këtë karakterizohen shenjat e voglat kiametit, se ndodhin pak ma herët, nuk janë prakt kiametit, dhe po ashtu, nuk janë prej gjërave të jashtëzakonshme. Dhe më thonë, nuk janë gjëra që i habitin të gjithë njerëzit. Dhe këto janë të gjithë atoj që i përmendëm deri tash. Për dallim, për shembull, nga lindja e diellit nga perëndimi, që është prej shenjave të mëdha. Kjo është një shenjë që i trondit të gjithë njerëzit. Pra, është diçka jashtëzakonshme, diçka që nuk është normale, nuk pritet. Dhe më thonë, kjo gjë. Kjo është pra dallimin mes shenjave të vogla dhe shenjave të mëdha të kiametit. Nga definicioni i shenjave të vogla kuptohet definicioni i shenjave të mëdha. Do të thonë e kundërta e shenjave të vogla. Shenjat e mëdha ndodhin shumë afër kiametit. Kur të nisin shenjat e mëdha, mo kiameti është shumë afër. Kiameti është shumë afër. Dhe po ashtu janë gjëra të jashtëzakonshme, nuk janë gjëra normale. Më thonë dëxhalli edhe pse në esencë është njerë, mirë po sprovat, fitnet me cilat do t'i sprovoj njerëzit e tjerë, janë t'i ashtë zakonshme, sepse do t'a urdhroj një tokë që t'bjerë shi dhe t'gjelbroj dhe t'gjelbroj, do t'a urdhroj një tokë tjetër që t'thahet dhe t'thahet. Për këtë shkak është e jashtë zakonshme, nuk është normale, dhe kuptohet këtë ja ka dhonë Allah si sprovë, më thonë për një kohë të caktuar si sprovë për njerëzit. Po ashtu edhe shenjë tjetër prej shenjave të kiametit, je xhuxhët dhe me xhuxhët. Edhe kjo është diçka jashtëzakonshme. Një racë e njerëzve të cilët janë pak më ndryshe, pak më të jashtëzakonshëm se sa njerëzit e tjerë. Po ashtu kafsha e cila do të del, e cila do t'ju fol njerëzve, dhe e cila do t'i dalloj besimtarin prej qafirit, do t'ju lojnë dhe një ka një shenjë, do më thonë. Edhe kjo është jashtëzakonshme, sepse zakonisht kafshët nuk e bëjnë një gjë të tillë. Kjo pra është që i veçon shenjat e mëdha të kiametit, se ndodhin shumë afër kiametit dhe janë gjëra pak më të jashtëzakonshme. Disa dietar tjerë kanë bërë një ndarje tjetër, domethënë, shenjave. Kjo është fjalë pak më pak e njohur, domethënë. Ato e kanë darë në bas të shfaqjes. Më thoni kanë darë në tre loje. Shenjat të cilat janë shfaqur dhe kanë ndërprer. Kjo është loj i parë. Kanë dalë dhe janë ndërprer. Si që është ardhja për Peygamberit alejhiselam, do më thonë vdekja për Peygamberit alejhiselam, to kanë dalë dhe janë ndërprer. Loj i dytë, si pas kësaj ndarje e është, shenjat të cilët janë shfaqur dhe vazhdojnë të shfaqen. Dhe lloji i tretë është shenjat që ende nuk janë shfaqur, do të thonë shenjat që ende nuk janë shfaqur. Këto janë sa i përket për nga shfaqja, do të thonë shenjat e kiametit për nga shfaqja. Pastaj para se të futemi, do të thonë në hyrjen e shenjave të kiametit, do të rikujtojmë edhe një gjë tjetër të cilën e kemi përsëritur, dhe më thonë, disa herë në derset e kaluara, kur kemi folur për shenjat e vogla, e ajo është se shenjat e kiametit nuk do të thotë se pa tjetër janë gjëra negative. Më thonë, shumë shpesh tek njerëzit, kura dëgjon fjallën nishan kiameti ose shenjë kiameti, mendonë se pa tjetër tjetë diçka e keqe, negative. Ky mendim, ky paragjykim duhet të largohet. Nuk do me thonë se nëse është shenjë kiameti, pa tjetër tjetë diçka e cila është negative. Shumë prej shenjave të kiametit janë gjëra pozitive, si që është ardhja për Peygamberit alejhiselam, si që është zbritja Isaut alejhiselam, i cili do të zbres si një njeri i thjesht me detyr apo me mision që ta vraj të gjallin. Kjo nuk është negative. Ka mundësi, do me thonë, që shenjat e kiametit jenë negative, shumë prej tyre janë të tilla, po ka mundësi që t'jenë edhe pozitive, dhe po ashtu një numër i madh prej tyre janë pozitive, dhe ka mundësi që t'jenë as negative, as pozitive.
po thjesht ndodhi. Po thjesht ndodhi. Për shembull lindja e diellit nga Perëndimi. Nuk mund ta quash diçka negative. As mund ta quash pozitive. Thjesht ka lind ka Perëndimi. Sepse negativiteti dhe pozitiviteti vjen në gjërat në cilat kemi, në të cilat kemi liri zgjedhjes. Veprat e mira të pëlqyera, njerëzit e mirë janë pozitiv. Veprat e këqija të ndaluara, njerëzit e këqij janë negativ. Tek dielli s'mund ta bësh këtë cilësim. Apo, domethënë shenjat e kiametit mund të jenë pozitive, mund të jenë negative dhe mund të jenë asnjëse, as pozitive as negative, po thjesht gjëra të lejuara. Dietarët kur i kanë përmendur shenjat e mëdha të kiametit kanë thënë se ato janë 10. Më thon 10. Dhe te këto e kanë përmendur edhe një shenjë tjetër, e cila ndodh tek shenjat e mëdha të kiametit. Edhe pse i mungojnë disa cilësi me cilat cilësohen shenjat e tjera të kiametit. Ato janë, jo për nga renditja si do të ndodhin, mirë po ashtu si që janë përmendur, janë dexhali. Dexhali është, apo dalje e dexhalit është prej shenjave të mëdha të kiametit. Tjetër, e dyta është zbritja Isaut a.s. për të vra atë. Edhe kjo është prej shenjave të mëdha të kiametit. Do më thonë dalje e dexhalit, zbritja Isaut a.s. për të vra atë. E treta është Jexhuxhet dhe Mexhuxhet. Jexhuxhet dhe Mexhuxhet. E katërta është, apo e katërta, e pesta dhe e gjashta, janë tre shafitjet që do të ndodhin. Shafitja e lindjes, do të ndodhë dikuh ka lindja. Kjo është shenja e katërt. E pesta është shafitja e Perëndimit. Do të ndodhë një shafitje e madhe e tokës në Perëndim. Do më thonë një shafitje aq e madhe që do tjetë e jashtëzakonshme, që do të dalloj prej shafitjeve tjera, sepse to ka shafitet her pas here, mirë po këto do t'jen shumë masovike dhe shumë të mdhaja. Dhe e gjashta prej shenjave të kiametit të mdha, apo shafitja e tret, është shafitja që do ndodhë në gadishullin arabik, apo në qendër të tokës, tham njën lindje, njën Perëndim dhe njën në gadishullin arabik. Me këto u bënd gjasht shenjat e mdha të kiametit. Shenja e shtatë është tymi i cili do të del, e duhan, do të del një tymi madh, masovik. E teta është lindja e diellit nga Perëndimi. Tham kjo nuk është në bas të renditjes, po thjesht një përmendje. E nënta është kafsha e cila do t'ju fol njerëzve, do të del një kafsh e çuditshme që s'ka qenë më herët dhe do t'ju fol njerëzve, pra do të ketë aftësi që t'ju fol njerëzve. Dhe 10 është zjari i cili do t'i të boj njerëzit. Zjarë i cili do del në juk të gadishullit arabik apo njemen dhe do t'i të boj njerëzit për kah shami. Këto janë 10 shenjat e mëdha të kiametit, të cilat janë përmendur në hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Dietarët kur i përmendin shenjat e mëdha të kiametit e përmendin edhe një shenjë e cila tham nuk i plotson të gjitha kriteret e shenjave të mëdha, nuk është diçka e jashtëzakonshme. Mirë po, kjo shenjë ndodh kur ndodhin shenjat e mëdha. Është për qëllim dalja e Mehdiut. Dalja e Mehdiut, e atij prisit apo udhëhecit të drejtë të muslimanëve, i cili do t'i udhëheq muslimanët në luft kundër Dexhalit, pak para se me zbrit Isa alayhi salam. Këtë, edhe këtë e përmendin dietarët tek shenjat e mëdha të kiametit, edhe pse tham nuk e plotson njërin prej kritereve të shenjave të mëdha të kiametit, ajo është jashtë zakonshmëria, nuk është diçka jashtë zakonshme. Imam Mehdiu do t'jetë njërë, do të ndikoj në përmirësimin e gjendjeve të muslimanve, mirë po nuk do të bëj asë gjithë jashtë zakonshme. Do të jetë njeri i thjesht. E tash është mirë të përmendet se disa prej dietarëve, sidomos këta të më vonë shmit, disa prej dietarëve, sidomos këta të më vonë shmit, kur kanë ardhur të dy prej këtyre shenjave,
si disa edhe i kanë mohuar, po edhe ja kanë humbur atë kuptimin, do me thonë që kuptohet në shikim të parë. Tek zbritja e Isaut a.s. ka prej djetarve, kuptohet, kjo nuk është qëndrimi e helisonetit. Mirë po, flasë për njërës që e kam përmendur në për librat e tyre. Kur kanë arthë zbritja e Isaut a.s., kanë përmendur disa kinse argumente që nuk e përkrahin këtë mendim. Dhe kur kanë ardhur te dalje Mehdiut, te dalje Mehdiut e këtij udhëheqësi, po ashtu janë munduar që të thonë se krejt hadithet që flasin për këtë çështje janë të dobta, se nuk e përforcojnë njëra tjetrën e kuta diçka. Mirë po, ky mendim është gabim. Shkaku pse i ka shtyr këto dietar që mund këto dy shenja, kuptohet, e kemi përmendur edhe të Dexhalli, edhe pse se kanë mohuar të Dexhalli janë munduar që t'ja humbin domethënien. Domethënë, mirë po, të këto dyja, shkaku se pse kanë ardhë deri në këtë çështje, kanë ndikuar shumë se këto dy shenja i përmendin shumë dy grupe të devijuara të njerëzve. Zbritjen e Isaut a.s. e përmendin shumë krishterët dhe e presin. Ndërsa ardhjen e Mehdiut e përmendin shumë shijat, rafidat, të cilët janë të devijuar dhe e presin. Dhe kjo ka shkaktuar që këta dietar atë shumë i kanë kundërshtuar në bestitnit e tyre rrëth këtyre dy gjërave, sa që kanë arritur deri në atë që edhe ti mohojnë se këto do të ndodhin si shenjat kiametit. Dhe thamë, kjo nuk është qëndrimi ehlusunetit, nuk është qëndrimi pranuar tek ehlusunetit. Ehlusuneti thonë, po, Isa a.s. do të zbres, mirë po jo, si thonë krishterët. Dhe Mehdiu do të del, mirë po jo, si thonë shijat. Ne i mohojmë ato bestitnit e shijave rrëth Mehdiut. Shijat, për shembu, thonë, Mehdiu ka lindë para 1000 vjetëve. Edhe ka hi me një shpelë edhe sot u dalë për asaj shpelësh. Kjo është mendimi shijave. Kjo është fjale kotë, palidhje, s'ka asë një argument. Po ashtu thonë se Mehdiu e ka Kuranin original, në udhubila, sepse si pas tyre Kurani që ne e kemi nuk qenë ka original, shia thonë kështu, dhe kjo është kufër, dalje prej feje. Mirë po, ne tash ta mohojmë Mehdiu se këta kanë devijuar në çështjen e Mehdiut, edhe kjo nuk është mençuri. Ne themi po, do të del Mehdiu, mirë po do të lindë kur do t'i vi koha, edhe po ashtu nuk është në shpel, edhe po ashtu kjo që thoni për Kuranin ju është shpifje dhe është kufër, sepse i mohoni ajetet e Kuranit. E njëjta edhe me krishterët, të cilët thonë do të zbres përsëri djali i Zotit. Ne ju themi jo, s'është e vërtet. Isa do të vi, mirë po do të athej kryqin tuaj. Do të athej kryqin tuaj dhe do të falet me muslimanët, do të falë namaz. Dhe po ashtu do të vi si njeri thjesht, as si biri i Zotit e as si pejgamber. Do të vi si njeri thjesht, i cili do të gjikoj me Kur'an dhe me sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Sepse pas ardhjes pejgamberit aleyhi salam, nuk i takon as një pejgamberi që ta kundërshtoj shëriatin e ti. Si që ka thonë pejgamberi aleyhi salam, vallahi edhe Musa si kur tishte gjallë, nuk do të kishte zgjidhje tjetër vetëm se të më pasoj mua. U kry puna, me zbritin e Kur'anit as një njeri nuk ka të drejt që të del prej legislacionit të Kuranit. Pra, kjo është vërejtje me rëndësi, sepse ndonjëherë mund të hasni dikënd që e thot këtë mendim. Kjo është mendim i gabuar. Mohimi i zbritjes e Isaut a.s. po edhe mohimi i daljes e Mehdiut është mendim i gabuar. Ne e pranojmë këtë, sepse pejgamberi a.s. e ka përmendë për hadithet e ti. Mirë po, pashtu i mohojmë bestitnit e shijave dhe i mohojmë kufriatet dhe bestitnit e krishterve. Të dytët në lidhje me Isaun, kurse këta në lidhje me Mehdiun. Tash kemi arritur deri tek çështja e renditjes së shenjave të mëdha të kiametit. Sa i përket renditjes së shenjave të mëdha të kiametit, nuk ka ndonjë argument i sakt i cili thotë se kështu do të dalin njëra pas tjetrës. Hadithet që i përmendin, thjesht si gjëra që do të ndodhin.
Mirë po, asnjëri prej haditheve nuk thotë se kjo do të ndodhë, pastaj kjo, pastaj kjo, nuk e rënditin, do më thonë, si pas kohës kur do të ndodhin. Thotë kjo djetarë, do më thonë, i cili e ka shkruar këtë liber, thotë, I kam analizuar gjithë hadithet që flasin për këtë mesele dhe kam vrejtur se nuk asnjëra prej tyre nuk aludon në atë se si rënditen këtë shenja. Thot këtë e kam vrejtur. Dhe për të asqaruar, thot këtë do t'i përmendim disa hadithet si shembul. Transmeton muslimi, rahimehullah, nga Hudhejfe ibnu Usejd el-Gifari. Hudhejfe ibn Usejd el-Gifari, radiallahu anhu, i cili thot, deri sa thot ne, sahabët e pejgamberit a.s., ishim duke debatuar, ishim duke biseduar në një mezhlis. Erdh pejgamberi a.s. dhe ju afrua mezhlisit ton. A thua për çka ishin duke debatuar sahabët? A thua mos debatonin për dunja? A thua mos thonin se kush e ka shtëpin më të mirë prej tyra, apo kush e ka kafshën udhëtuese më të mirë, apo kush ka më shumë para, apo gibet në udhubila, kjo halama largësht. Më thonë, a debatonin sahabët, a bisedonin për këto mesele? Jo. Hyri, thot pejgamberi a.s. në mesin tonë dhe në tha, për çka po bisedoni? Në bëri një pyetje, thot ky sahabi ndershëm, do më thonë, Hudhejfe ibn Usejd el-Gifari. Ne i thamë në të dhakër, po bëjmë përsëritje. Do me thonë më dhakër e në gjuhën arabe, i thonë kur njeriu e përsërit diturin. Kur e merë ti librin para provimit, që ti përsëritish ato që i ke mësuar më herët, kësa i thonë më dhakër. E sahabët thanë këtë jemi duke bërë, e përsëritim diturin. E përsëritim diturin. Kjo ishte biseda sahabëve, radiallahu anhum. E qelni një tem prej temave të ilmit edhe rreth saj bisedonin. Kush çka kishte dëgjuar, do më thonë më shumë prej pejgamberit a.s. ja tregonin njëri tjetrit. Kjo ishte biseda e sahabëve. Atëherë i tha pejgamberi a.s. ju tha ma të dhakerun, për çka po përsëritni, çfarë lloj diturie po përsëritni? Tha ky sahabi, në thkuru sa, po flasim për kiametin, për shenjat e kiametit, dhe për ndodhin e kiametit, si do të ndodhë kiameti e kështu më radhë. Kjo është biseda jonë, ja Rasulallah. Atër për Ambejre a.s. deshti që të ashtoj edhe një njohuri, më thonë se këto bisedonin për këtë temë. Andaj udhës është që në atë temë të ashtosh njohurin njerëzve. Kur e shef se ju intereson diçka, do më thonë njeriu i mençur e shfrytëzon këtë për da vetë. Më thonë kur fol, kur bisedon ti me sociologun, mënyra më e mirë për t'i bë da vetë është t'ja përmendish aspektet pozitive të sociologjisë, do më thonë si pas festa Allahut subhanahu wa taala, dhe gjitha ato janë pozitive, alhamdulillah. Kjo është më e kapshme për të që ta pranoj thirjen dhe da vetin, apo? Sepse kjo është lëmija e ti, ajo për cilën i intereson. Dhe këtë gjë e bëri edhe pejgamberi a.s., i cili ishte më i urti prej thirrësve. Dhe në këtë temë, në cilën ata vetëm se më ishin thelluar dhe bisedonin, në këtë temë u ashtoi njohuritë e tyre. Dhe ju tha, nuk do të ndodhë kiameti, deri sa ti shihni para saj 10 shenja. Më thonë, ua të regoj 10 shenjat e mëdha të kiametit, Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam. Dhe ne jemi duke folur për rënditjen, apo? Ta shohim si ka rënditur në këtë hadith pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Thot e para është et duhan, tymi. Pastaj thot dëgjall dhe dëgjalli. Et dabe, kafsha, lindja e djelit nga përëndimi, zbritja i saut aleyhi salam. Je gjugjët dhe me gjugjët, shafit janë lindje, shafit janë përëndim, shafit janë nga dishullin arabik, dhe zjari i cili do të del prej jemenit dhe do t'i tuboj njerëzit, ka shami.
Kjo është renditja, do më thonë, e para që e përmendi ishte duhani, tymi, dhe pastaj dexhalli, pastaj ato tjerat. Një transmetim tjetër nga muslimi, që transmeton muslimi, nga po i njëti sahab, Hudhejfe ibn Usejdi, më thonë transmetim tjetër, renditja është ndryshe. Thot, e para, do më thonë e para që e ka përmend është shafitja në lindje, pastaj shafitja në përëndim, pastaj shafitja në gadishullin arabik, pastaj tymi, pastaj dexhalli, pastaj je gjugj me gjugjet, e pastaj do më thonë renditja ndryshe, jo si në transmitimin e parë. Çka tregon kjo? Më thonë, një transmitim kështu, një transmitim ashtu. Kjo tregon se nuk është për qëllim me përmendjen e tyre renditja, si pas ndodhis. Po është për qëllim thjesht dituria se cilat janë. Më thonë, përmendja për ta ditë se cilat janë, e jo renditja si pas ndodhis së tyre. Dhe për këtë jemi duke munduar që të argumentohemi, se në hadithe nuk është përmendur se kjo do të ndodhë pas kësaj, pas kësaj, pas kësaj. Në një hadith tjetër të transmituar nga Ebu Hurejra, Peygamberi alayhiselam i ka përmendur 6 prej 10 shenjave të mëdha të kiametit. Edhe atë me një renditje po ashtu tjetër. Lindja e diellit nga perëndimi, tymi, dexhalli, kafsha e kështu me radh. Do të thonë hadithet që flasin për këtë mesele renditjen e kanë të ndryshme. Dhe kjo tregon se edhe pse përmendet njëta gjëra, nuk është për qëllim se kjo ndodh pas kësaj, pas kësaj. Dhe për këtë jemi duke dashur që të argumentohemi, pra se nuk ka ndonjë renditje të caktuar prej pejgamberit alayhi salatu wassalam. Mirë po, mbas të përshkrimeve të haditheve që kanë ardhur, kemi mundësi që të jemi të sigurt për disa prej tyre se kështu është renditja. Jemi të sigurt se dexhalli do të del para Isës a.s. Kjo është e sigurt, se Isa do të zbret për të avrarë dexhallin. Jemi të sigurt se Mehdiu, i cili përmendet pra bashkë me shenjat e mëdha, do të jetë para Isës a.s. Sepse vetëm se ushtria e tij do të jenë namaz kur do të zbres Isa a.s. Siç përmendet kjo në hadithet e sakta. Jemi të sigurt se je xhuxhet dhe me xhuxhet do të jenë pas Isaut a.s. Sepse pasi të vritet dexhalli do të dalin ata. Dhe Isa a.s. me muslimanët nuk do të kenë mundësi që ti luftojnë vet, sepse do të jenë një numër shumë i madh. Andaj do të hypin në një mal dhe Isa a.s. do të lutë Allahun subhanahu wa taala që ti shkatroj. Dhe Allahu do t'i shkatroj, do më thonë je xhuxhet dhe me xhuxhet. Çka tregon kjo? Se këto do të jenë pas Isaut a.s. Për këto jemi të sigurt. Mirë po, për të gjitha dhe për atë se kush është e para, ka mendime tek dietarët. Transmeton Imam Ahmedi dhe Muslimi nga Ebi Zura, i cili ka thonë, në Medine tek mezhlisi Marwan ibn Hakemit u ulën 3 veta prej muslimanve dhe dëgjuan se ai flet për shenjat e mëdha të kiametit dhe filloi që ta përmend dexhallin. Atëherë kur e përmendi dexhallin Marwan ibn Hakemi tha, dexhalli është shenja e parë prej shenjave të mëdha që do të ndodh. Dexhalli. Dhe këtë gjë thot ja përmendën Abdullah ibn Omerit radiallahu anhu. Abdullah ibn Omeri tha, gabime ka thonë Marwan ibn Hakemi, gjëja e parë, shenja e parë prej shenjave të kiametit të mdhoja që do të dalin është lindja e diellit nga perëndimi. Dhe kafsha. Kështu po thot Abdullah ibn Omeri, thot lindja e diellit nga perëndimi dhe kafsha, në momentin që do të dalë njëra, tjetra më një herë do të dalë. Faktikisht kur do të lind diellin nga perëndimi, njerëzit do të habiten dhe më nuk ju pranohet pendimi. Atëherë do të del kafsha e cila do t'ju fol dhe do t'i bëj klasifikimin e besimtarëve dhe qafirave. Abdullah ibn Omeri po thot kjo është e para.
ndërsa Mervan ibn Hakemi tha Dejjali është shenja e parë. Kjo është pra sa i përket mendimeve, po shumë se edhe të sahabët kam pas mendime. Ibn Hajeri rahimehullah thot nuk është çudi, do më thonë që edhe ky edhe ky të gjetë dëgjuar ndonjë gjë prej pejgamberit alayhis salam lidhje me këtë meselë. Dhe thot mendoj se më e rrugës është që të bashkohen këto dy mendime, bëjmë bashkimin e këtyre dy mendimeve. Shenjat e mëdha të kiametit thot janë gjërat jashtëzakonshme. Mirë po, ndahen dy lloje. Të jashtëzakonshme në kozmos, në qiell dhe të jashtëzakonshme në tokë. Më thonë kafshat, dexhalli, këto janë tokë. Lindja e diellit nga perëndimi, tymi, këto janë domethënë në qiell. E tash, dexhalli thot, kjo është fjala e Ibn Haxherit. Domethënë mundohem ti bashkojmë këto dy mendime. Thot dexhalli është e para shenjë e madhe e kiametit në tokë që do të ndodhë. Domethënë prej shenjave në tokë. Ndërsa lindja e diellit ka perëndimi është e para shenjë e madhe e kiametit që do të ndodhë në Vasion apo në gjithësi, në qiell. Dhe me këtë thot bëhet bashkimi i të dy mendimeve. Ibn Kethiri rahimehullah thot se e para është kafsha, do me thonë prej shenjave tokës e para është kafsha, do me thonë ka hapsir për mendime, pasi pejgamberi a.s. nuk i ka caktuar, ka hapsir. Mirë po thot ky dietar, do me thonë autori këti libri, thot ajo që unë mendoj se është më afër të vërtetës, Allahu e din më smiri, është se mendimi i Ibn Haxherit është më i për afërt me të vërtetën. Pastaj e përmend një klasifikim të një dietari tjetër i cili është At-Tibi rahimehullah. Dhe ky klasifikim është me rëndësi, do më thonë dhe është klasifikim shumë i sakt. Thot shenjat e mdha të kiametit, ose janë që tregojnë se shumë afër është kiameti, shumë afër, ose janë që tregojnë se veç ka nismo kataklizma e kiametit. Më thonë ose shumë afër ose se veç ka nis. Thot prej llojit të parë, se janë shumë afër, që tregojnë se kiameti është shumë afër, është Dejjali, zbritja i Isaut a.s. Je Xhuxhi me Xhuxhi dhe shafitja e tokës. Këto tregojnë se kiameti është shumë afër. Mirë po, këto nuk janë proces i shkatrimit të gjithësisë. Nuk janë fillimi kataklizmës, i shkatrimit, do të thonë të qiejve dhe tokës. Apo, dhe thot lloji i dytë që tregon se mo ka filluar të shregullimi, është tymi që do ta kaploj një tymi madh tokën. Është lindja e diellit nga perëndimi. Lindja e diellit nga perëndimi po tregon se mo ka fillu procesi i shkatrimit. Andaj edhe mo nuk ju pranohet pendimi robërve. Për dallim nga Dejjali. Dejjali ende është sprovë, ende ka klasifikim në zbritjen e Dejjalit, kur do të thonë daljen e Dejjalit. Dhe thot dhe zjari i cili do t'i tuboj njerëzit për në sham. Këto thot janë shenja që tregojnë se ka filluar shkatrimi i tokës. Më thonë janë vetëm se proces i shkatrimit. Dhe në këtë form dhe këtë renditje, po thot ky dietar, ne do ta pasojmë në këtë libër. Do më thonë, së pari do t'i përmend shenja që janë afër shkatrimit, pasaj shenja që tregojnë se ka filluar procesi i shkatrimit. Dhe po thot se çështja e sprovës dhe çështja e mospranimit të pendimit me lindjen e diellit nga perëndimi e tregon se ky lloj i klasifikimit është i sakt. Sepse në kohën e Dejjalit do të ketë hapësirë që dikush dhe do të ketë plot njerëz që do të shkojnë tek ai me iman dobët, do të bëjnë kufër. Do të bijen prej, do më thonë, e sprovave të rënda të ti.
përdalim nga lindja e diellit nga perëndimi që kur del, do të thonë mos ka pranohet pendimi. Për këtë shkak thot do ta pasojmë këtë renditje. Edhe një veçori tjetër, do të thonë e shenjave të mëdha të kiametit që është përmendur nëpër hadithe dhe vlen të përmendet në këtë hyrje për shenjat e mëdha të kiametit është se ato do të ndodhin shumë afër njëra tjetrës. Transmeton Taberaniu se nga Ebu Hurera radiallahu se pejgamberi alayhis salam ka thënë khurujul ayat ba'duha ala ithri ba'd. Shfaqja e shenjave të mëdha të kiametit do të jetë njëra pas tjetrës. Jetë tabe'ne do ta pasojnë njëra tjetrën kema të tabe al-khirsu fin nidham. Ashtu si kurse e pasojnë ruzat. Më thonë ruzat kur këputet peni, ashtu si kurse bijen ruzat njëra pas tjetrës, ashtu do të ndodhin shenjat e mëdha të kiametit njëra pas tjetrës. Njëjtën gjë, apo me do më thonë një të përafërt, e transmiton edhe Imam Ahmedi nga Abdullah ibn Amri, radiallahu anhu. Se pejgamberi alayhis salam ka thonë, shenjat e kiametit janë si kurse ruzat në qafore. Ruzat e qafores. Fen një këta silk, nëse këputet ai pini i cili imban ato ruza, ato bie njëra pas tjetrës. Kështu thot janë shenjat e mëdha të kiametit, e pasojnë njëra tjetrën. Nuk kanë hapsirë në mes. Më thonë, del dëxhalli, zbret Isa alayhis salam, vritet dëxhalli, dali një xhuxhët, shkatrohen një xhuxhët, del tymi, lind dielli ka perëndimi e kështu me radhë. Njëra pas tjetrës. Nuk kanë, do të thonë, pauzë, nuk ka pauzë njëra prej tjetrës. Dhe kjo është po ashtu prej shenjave, prej veçorive të shenjave të mëdha të kiametit. Kjo është ajo që deshëm themi pra si hyrje në shenjat e mëdha të kiametit, veçoritë e tyre, rreth renditjes se a ka ndonjë argument apo jo, dhe rreth karakteristikave të shenjave të mëdha të kiametit. Pastaj do të vazhdojmë kur do të dëshirojë Allahu subhanahu wa taala në lidhje, do të flasim në lidhje me Mehdiun, do të thonë çdo gjë që ka të bëjë në lidhje me daljen e Mehdiut. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.